veš, pa ne smem nekaj funiti. Razvadi vem, počtati lojus, ne počtati pregatiti. Ej, če pregatiti ču, došla nekaj nevrne, se gdje vrne, prišlo ne bo dun. Poškat se vsi več kako došla, ne menjuje se večje dugo. Nekaj kuham, če te šudzim hapsija, če je to len prava. Ja rritëm të dalim shumë shpesh para portës pastë dhe me ndërgjëshme me fitore merituare për balë një kundështari që realisht është shumë i fortë dhe meritan komplementë. Ne kemi objektivat qarta, pavarësisht se jemi shumë pik lag rivalve tonë, duhet dim që është i gare fort, një kundështarë që janë për para janë start fort, realisht me fort dhe skuadra të mira. Ne do të shohim objektivat tona, janë shumë pikë në lojë dhe do të marrim ndeshjet një nga një. Shpresoj që kjo ndeshje na shërbejë si pikë kthese për t'tregu vlerat që kanë individet dhe kur bën kolektiv, besoj se japi shumë mirë. Po këtë pyetje më bën dhe pas ndeshjes aty, ne kemi hallin tonë dhe kemi nevojën tonë për pikë. Kemi mangësi pikësh, do të mundohemi t'i marrim, vinim pas dy ndeshjeve që me kuksin meritoni më shumë, kurse ndeshje me të udhë ishin për t'u harruar. Pa kemi nevojën tonë dhe nuk mund të shohim çfarë favoresh ose disfavoresh mund të bëjmë kundërshtarët. Unë nuk shoh në aleancë, shoh skuadrën time që çdo kundërshtar edhe për shkak të titullit kampion që jeni edhe për shkak të cilësive na luajnë me 100% çdo vet. Kështu që le të bëjmë 100% tonë se aleancë nuk besoj se ka dhe nuk shoh, për momentin nuk shoh. Gjithë ato që janë para nesh. Gjithë ato që janë para nesh, kanë pikët, kanë skuadrën, kështu që ne luftën e kemi me gjithë ato që janë para.